Çaj departament nuk e këshyrë sa pare ja ka dhënë financat partijës që njerëz që po e shohin bord. Edhe i kemi gjithë ne... plot prej tyre që kanë shkuar që janë anëtar të bordit për momentin, nëse s'kan qenë persona me pozicione, janë financues. Kanë dhënë pare që çka qeveri më anë pushtet. Unë ju është edhe meritokracia ose rekrutimi i ndershëm i njerëzve. Në këtë qeveri kemi gjithë njerëz që kanë marrë pozicione politike, të cilët janë bërë drejtora, kryetar të bordit etj etj. A mendon se ka qenë në rregull kjo punë? Ndalesat e ligji për ashtë ndalesat qoftë për angazhim në borde janë me vitet caktuara, vitet për shkak të dy vitet fund në mund të jesh aktiv në parti politike, për në marrë publike ndoshta edhe në nivel lokal. Është 3 vite, jo 2. 3. Po them kështu në përgjithësi. Këtu po besoj që është dashur të respektohen. Agjencia ka pas raste kur ka trajtuar raste të tilla. Po nga dy vit, do të një vit e fund, një vit e gjysë fundit, për shkak të mandatit tonë të ndryshuar, neve pak na janë ngushtuar, dua që të merremi me gjithçka që na është dukur si korrupsion. Ne shumë rasti kemi referuar te departamenti që të drejtohen te departamenti të mbrojtjes së ndërmarrjeve publike, sepse ata janë të thirrur për të monitoruar se si funksionojnë bordet e ndërmarrjeve publike dhe si funksionojnë ndërmarrjet publike. Këtu vendimin bordet... po e merr qeveria. Kryeministri dhe ministrat po e çojnë dorën. Po tash shumë vendime i merr qeveria ndërsa rrimi të thirrur që ti monitorojmë zbatimin e tyre. Për shkak të strategjisë kundër korrupsionit, cila po presim që ta aprovohet, e aprovon qeveria, po ne e bëjmë monitorimin. Ngjashëm bordet mund të bëjnë nga qeveria, po kemi departamentin e ministrisë caktuar i cili është i thirrur për ta shikuar zbatimin e tyre dhe për të shikuar. Po departament nuk e këshyr sa parë ja ka dhënë financat partisë që njerëz që po e çojnë bord. Edhe i kemi gjithë ne... plot prej tyre që kanë shkuar që janë anëtar të bordit për momentin, nëse s'kan qenë persona me pozicione, janë financues. Kanë dhënë parë që çka qeveria më anë pushtet. Kam pagu hapësira reklamuese, kam pagu ushqim, kam pagu dreka për ta. Kjo është një fushë e cila e shtis, edhe po besoj është një problem i cili duhet trajtuar, po mendoj të rimendohet si trajtuar globalisht. Tash, ligji, në qoftë se lexojmë germ për germ, thotë që duhet të jesh në struktura të partisë politike, në disa raste edhe në nivel dege, varësisht nga institucioni, ndërsa të tjera duhet të jetë thotë në struktura. Si bëhet verifikimi? Po e bëj këtë pyetje për shkak se njëri prej personave, njëri prej biznesmenëve, të në kohën e kemi qenë financues të PDK-s se i ka dhënë 50 euro. Edhe këta njerëz që i kanë dhënë ka 50 euro, sot vendosin për paret e Telekomit, për orientimin e RTK-s, për plot ndërmarrje të tjera ku i kemi gjetë. Kjo është puna e donatorit, po thonë prapë është çështje ligjore. Nuk mund t'ia ndalosh dikujt nëse nuk e ka ndaluar ligji dhe nëse duket se është plotësisht korrupsion. Për këtë arsye kanë thënë që do të thonë personi po e merr pozicionin fal donacionit të veta që ja ka dhënë kryeministit për marrën pushtet. Në qoftë se o them prapë, në qoftë se ka është vështirë të dëshmohet kjo, po për shembull prokuria kish shumë të dëshmuar ndoshta apo policia te ne mund të verifikojmë vetëm atë që është e bardha, e zeza në të bardhë. Në qoftë se e ka të ndaluar yllit si financues i XY zëtë partije që tjetë në një bord, ne mund të logarisim si shkele dhe ta dërgojmë të njësion për gjegjës për atë punë. Po në qovë se nuk shkrunë, edhe pse duket, edhe pse ne mund të pajtohemi këtu që nuk është në regullë kjo punë, por është nuk është ndalesë ligjore, ne gjithë mund logaritim të ajan, që në qovë se vendimi jonë. Pra, veç përdu me folë pak për mentalitetin që veç. Ne përshamu në qovë se... Nëse deri dje është ndalu edhe do është me bo bazë ligjore, apo i duket se tash e kemi gjetë një vërim tjetër. Tash mi shpërblyj këta që i kanë financu, deri dje ata që i kanë mojtë pozicionet, tash këta që i kanë financu, këta që i kanë mojtë pozicionet, jo dhonë pozicionet tjera. Po tash... I qysh krejt ta njerë që përnë me partit, jënë të fitu diçka prej... Po, kjo është ndërlidhe që duhet bëhet. Dardha, dardha. Po, kjo është ajo ndërlidhe që duhet bëhet, me ne duhet bashkënojmë si institucione fillimisht. Ka institucione që i kanë përgjësit në ndryshme.